Ebu Sufjan ibn Harb ka qenë një prej armiqve të islamit. Shumë e ka luftu islamin. Në det, është një rast interesant, në det, vajza pejgamberit fëmi, Fatimia, Zotë qofti knashur me ta, të jetë rrugës, merë në thu, rëzohet, bjen në ftyrë për toke. Ebu Sufjan ibn Harb vrapon dhe indimon këti fëmiju. Që ishte vajza Muhammedit a.s. A ishte armik islamit, indimon. Jafshin dhe nga ftyra saj, e mshiran, edhe imrin lajmi pejgamberit a.s. për këtë veprim që ka bon Ebu Sufjan ibn Harb. A din e që ka thot pejgamberi a.s. lutet për ta. Allahumma la tansa hadha li Ebi Sufjan. O Zot, mos ja harra këta në atë kuptimin që shpërbleja Ebu Sufjan. A din e rezultati ma vun? Ebu Sufjan i bëhet musliman, musliman i devatshëm. Edhe pejgamberi vdes duke qenë i kënaqur me këtë person. Për shkak të angazhimit dhe veprave të mira që i bën. Me pak e vëdhën shpërblimin e madh Zoti e ruajti nga zjarri i xhehenamit. Pastaj ky person e din që ka marrë pjesë në luftat të muslimanëve, saqë një prej betejave ka humbur edhe njërin në sy. Edhe ka treguar sakrifica të mëdha në betejat e muslimanëve. Për shkak të mirës që e bën, po sebeb që pejgamberi është më lut për ta. Kur muslimani e bën një të mirë me laçet, luten për ta. Kur muslimani jep sadaka, e ndihmon atë ku duhet me ndihmu. Me laçet të rrot Zot jep atij që jep, një me laçet është çdo ditë Zotit. Dhe mos jep atij që nuk jep.